Unë nuk jam prek nga Juela, unë jam liru nga Juela, por unë Juelen prapë e du, prapë e mbroj. Kuptove? Kjo është diferenca. Pse? Se po vjen finalja dhe ajo duhet me luftu vetëm t'i tregojnë publikut. A e pate të dy mundësitë që të ndahesh dhe të bësh lojën e Juelës? Kush? A e pate të dy mundësitë? A kam dalë unë Ti si ajo që kam ti na ndave shumë mirë bane, por ti e bëre për plane tjera. Jo, jo, E bëre shumë mirë, hallall qoftë Zoti, atë që atë që e shpreh unë e shpreh edhe me ken gabim deri në fund. E bëre për planet e tuaja që m'u duk stratege, shumë bukur bane. Unë s'e du kështu, e do Unë ju një falenderoj motra. që ju më shihni kaq të aftë. Motra. Ky më nxjerr aftësi që Je unë super e aftë, mi goc. Je super e aftë, kush tha se s'je? Por Se me ken unë, s'kishim nejt me ty. Me u Po ti zënë sa me aftë, ty, ti për sa me aftë. nejti ditë më shumë nuk ta bëj. Ditën që po do s'je zënë ti, ma, përfundoj jam të zënë unë. zihemi apo të jo, Jam as zënë unë atë tamam. nuk e du. As i ditë nuk e du, as Po i jam orë zënë nuk e unë bëj. tamam. Po jo ke nuk e gjujt ma. bëj dot Nuk unë. kom ke thënë Nuk sa po borxhe t'akuzon. kemi motër. Nuk ka, nuk t'akuzon. S'ma ka pyet Miri ndonjëherë. Pa mirë, ishte edhe çik me shaka. Ja kam Po unë se e shpjeguar du mirë, po Mirin, s'do s'do me me thënë se ngju. Miri në çdo moment që më bani pyetje, mos do me më nxjerr mu keq për me fitu në kredibilitet. S'di jam kuptova, o vlla. Ah, po, po. Se pjesa Gjizopit, kur më thua, do me nda në gjë, mu më nxjerr qyqar, unë s'do me dal qyqar. Jo, mor, Ato gjana i kam ba. Ato janë- Ja kam Ata sqaruar paranojen dhe teme, a mund thuj ta qoftë se nalsh? nuk e Jo. pranon ti këtë gjë. Do dali i pabesë që po sulmon Juelën. Po Dhe s'e kam- thash, kujtoja publikut, po ça ke hy këtu, Jo, që do po me s'e kam los me sulmu të gjitha Juelën. format për ato Juelën i arsyet e jap tuaja. fakte që Dhe ka bërë pyetjen ja gabimet. bëra për atë Se kam punë, që sulmu dilte Juelën unë. publiku dhe thuj që Juelës i unë jap fakte, këtë fakte, lojë do e çoj fakte. deri në fund sepse kam ardhur me Fakte, objektiv o goc. qartë. Unë i jap fakte Juelës. Kujtoja publikut. Lek. Po tash Na unë jep atë djathë, kena djathë, shif ça Unë ja djathi. bëj, ja sjell në tavë këtë më sulmon. Jo, po, më sulmon mu sa borxhe kam unë. Hajde goc, hajde. O vlla, a ke thënë këtu unë këtu do jap Po shpirtin ça po për duhet ty lojën. për me i dit? Një mik i jemi nuk më pyet mua ato gjana. Sepse është një pjesë e zezë e jetës teme. Okej, dil Që keq. nda vallaq. Dil keq që po sulmon Juelën masi ça s'hëngri për ty. Ke edhe djathë kështu dhe ka çka vallë nuk ka. S'ka?